Kryetari na të të fitë, që një janë dy të jo. Për shumë qef, për çka po kryetari? Përshëndes. Zoti Rama, qysh në komenton, qysh në komenton LDK-s. Edhe që kryetari i LDK-s, Lumir Abdixhiku ka thonë që unë e kam bërë të famshëm, në fakt unë e kam pru zoti Rama atëherë kur s'e ka njohur kush. A i ka bërë të famshëm zoti Abdixhiku? Pa, këtë mundeni me vendos ju. LDK-ja ka qenë bashkë, duhet me qenë bashkë dhe me vazhdu bashkë. Kjo është ajo çka duhet me ndodhë. Nuk është këtu për një person, nuk është as për mua, as për dikën tjetër, është për të ardhmen e vendit tonë. Është për me mbrojt demokracinë në këtë vend, pra me luftu autokracinë. Këto janë temat, nuk janë a është, nuk janë, nuk janë a është ky, a është ai. Do të bëheni pjesë e LDK-s? Përshëndet, unë veç jam pjesë e LDK-s, kështu që.